Në Korçë është zhvilluar finalja e konkursit Historianët me pjesëmarrjen e nxënësve të klasave të 9-ta nga shkollat 9 vjeçare të Qarkut. Konkursi i organizuar nga Këshilli i Qarkut Korçë synon të nxjisë të rinjt të thellojnë njohuritë e tyre dhe të tregojnë interes më të madh për historinë e Qarkut dhe atë të Shqipërisë. Kryesore në këtë aktivitet është evidentimi, si thua, i vlerave të nxënësve që është në moshat e errta, pa diskutim, por edhe ndërveprimi ndërmjet tyre, si brenda bashkisë ku ata mësojnë, po edhe me nxënësit e bashkive të tjera të Qarkut Korçës. Në fazën finale u përballën ekipet fituese të fazave paraprake, ku nxënësit treguan njohuritë dhe aftësitë e tyre në fushën e historisë. Ishte një punë e madhe, një përkushtim nga të gjithë nxënësit dhe mësuesit e të gjithë shkollave që përfaqësuan Qarkun në këtë konkurs. Unë do t'i falenderoja pafund të gjithë shkollat pjesëmarrëse. Natyrisht një falënderim i veçantë i shkon Këshillit të Qarkut Korçë që mundësoi këtë projekt që lartëson vlerat, traditat dhe historinë tonë kombëtare. Është një shembull i mirë bashkëpunimi. Fitues u shpall ekipi i shkollës Dritëroa Golli në Devoll, ndërsa nxënësit u shprehën të kënaqura për pjesëmarrjen në këtë aktivitet. Ishte një emocion i papërshkrueshëm, ne u kënaqëm shumë dhe shpresoj që gjithmonë të bëhen këto aktivitete të tilla sepse nxënësit kënaqen shumë në këto gjëra. Janë shumë të rëndësishme sepse i bashkojnë nxënësit me njëri tjetrin dhe nxisin më shumë atë socialitetin midis njerëzve. Ka qenë një projekt në të cilin e morëm shumë seriozisht, le të themi, edhe pse nuk e kishim aq të parashikuar që mund të fitonim, prapë u përpoqëm që të jepnim më të mirë. Emocionet janë të papërshkrueshme dhe jemi shumë falenderues stafit mësimor, sidomos mësueseve të historisë. Aktivitetet e tilla të zhvillojnë sa më shumë, që të rinjtë të njohin sa më shumë jo vetëm telefonin, por të njohin dhe vendin ku jetojnë, historinë e vendit të tyre. Përmes këtij konkursi që pritet të kthehet në traditë, synohet jo vetëm zgjerimi i njohurive historike, por edhe nxitja e kreativitetit dhe bashkëpunimit mes nxënësve.